U apërcjell tani të tjera zhvillime të ditës raport i Komitetit për Politikë të Jashtme i Parlamentit Evropian, i cili tekson se qeveria Kurti u rrëzua nga dezinformacat, ka nxitur reagime edhe sot. Kryeministri Hoti ka ritheksuar se ky raport është teori konspirative. I pari i ekzekutivit foli edhe për marrëveshjen e nënshkruar në Washington më datë 4 shtator, për cilën tha se do të vazhdojë të zbatohet. Raporti i Komitetit për Politikë të Jashtme i Parlamentit Evropian, i cili thekson se qeveria Kurti u rrëzua nga dezinformatat, është teori konspirative sipas kryeministrit Avdulla Hoti. Ky raport nuk përfaqëson opinionin e Parlamentit Evropian, por të autorëve, edhe duket qartë, në bazë analizave që janë bërë, raportet edhe dhënave që janë përdorë në konkludimet e këtij raporti janë krejtësisht paqëndrueshme, pavërteta dhe krejt konspirative. I pari ekzekutivit theksoi se marrveshja nënshkruar në Washington më 4 shtator do të vazhdojë të zbatohet. Pavarësisht ndryshimit të administratës atje, marrveshja nënshkruar në Washington më 4 shtator do të vazhdojë të zbatohet. Dhe jemi duke punuar çdo ditë, javën që shkojnë ne kishim takim me DFC-n për të identifikuar çështjet që duhet të çojmë përpara. Kryeministri Hoti foli edhe për liberalizimin, për çka tha se Kosova ka humbur një momentum, por është duke u punuar shumë në këtë drejtim. Ju dini që është humbur një momentum, tani po punojmë shumë që të bindim vendet anëtare veç e veç. Me Gjermaninë është punu edhe në qeverinë e kaluar, tash në këtë qeveri po punojmë me Francën edhe kemi vendosur kontaktet edhe me Hollandën. Ministra jashtë në ka qenë ma herët në Hollandë, është taku me homologën e saj në Hollandë, shohim, është vendim tani i brendshëm i vendeve antarës, sa na përket neve, si shtetë, si qeveri, si që është konfirmu në raportin për vendin në tëtorë, të gjitha kushtet i kemi plëcu dhe vazhdojmë të imbajmë të plëcu. Këto deklarime Hoti i bëri pas vënjës të gurthemelit për ndërtimin e një shkolle filore në një fshat të Rahovecit.